Kryetarët aktual të komunave që janë në veri të Kosovës, është e vërtet që janë larg prej legitimitetit të plot për shkak të daljes së ulët në zgjedhje, e cila më tej është pasojë e fushatës së egër të Beogradit zyrtar dhe të veglave të tij në veri që të bojkotohen ato zgjedhje dhe të mos konsolidohen institucionet. Unë jam i vetëdijshëm që dalja ka qenë 3.5%. Dhe kjo një mend është shumë larg prej legitimitetit plot politik. Legaliteti është aty. Ligjshmëria dhe kushtetueshmëria janë aty. Vetëm se ata që po na kritikojnë neve nga Beogradi se legitimiteti qenë ka shumë i vogël ose kurfare, ata vetë nuk kanë kurfar legitimiteti. Kryetarët aktual që i kemi në ato katër komuna kanë legitimitet të vogël, por serbët e listës serbe e kanë legitimitetin zero. Me gjitha 3.5% është ma shumë se zero. Dhe letë mos harrojmë që bojkoti, thirrja për bojkot, braktisja institucioneve, krejt janë vendime të gabueshme politike me qëllime të këqija për të cilët duhet ta bartin ata pasojën, jo Republika jonë, jo shteti ynë. Mëtej, në Republikën e Kosovës, pushteti mund të merret vetëm me zgjedhje. Nuk mund të merret me granata, nuk mund të merret me plumba, nuk mund të merret me shok bomba, nuk mund të merret me sulme mbi ushtarë të këforit, gazetarë të policinë tonë. Nuk është kjo protest, asë në Zveçan, asë në Leposaveq, asë në Supim Potok, për zgjedhje treja komunale. Këto jenë protesta me kryqin me 4S, me shkronjën ruse Z, këto jenë protesta të njerëzve që adhurojnë Miloševićin edhe Putinin. Edhe punojnë të paguan nga Beogradi e me direktivat e Beogradit. Pra nuk është thjesht vetëm çështja e komunës aty. Andërtesat e komunës janë të republikës. Nëse nuk janë për kryetarët e komunave, për kë janë aty? Nëse kryetarët e komunave nuk shkojnë aty, ku duhet të jenë ata? Që nga viti 1999, ka struktura paralele ilegale atje. Nuk mundemi dhe ne të krijojmë struktura paralele strukturave paralele. Nuk ka kuptim të krijojmë zyra paralele atje. Ne kemi bërë një mori koncesionesh të vazhdueshme kërkesave të faktorëve ndërkombëtar, natyrisht duke na u dukur edhe të arsyeshme, sepse faktorët ndërkombëtar nuk japin urdhra, ata na njohin si shtet të pavarur dhe sovran. Ata japin këshilla, rekomandime. Disa rekomandime dallojnë prej të tjerave për shkak të kontekstit, po megjithatë janë rekomandime, nuk japin urdhra. Urdhra jepen për brenda shtetit tonë. Andaj, ne nuk do të duhej që ta respektojmë shtetin tonë më pak se sa që këto e bëjnë partneret edhe miqtë tonë ndërkombëtarë. Ne duhet ta bëjmë këto edhe më shumë. Policia e Republikës Kosovës është më profesionalja në rajon. Është e trajnuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, nga Mbretëria e Bashkuar. Dhe është mekanizmi i sigurisë më profesional në rajon që shërben në shtetin më demokratik edhe progresist në rajon. Andaj, situatat jenë të pakrahasueshme kushdo që i bën nga njëherë me situatat në vendet e tjera, për shkak se Kosova qëndron në maje të ranglistave evropiane e botërore në rajonin tonë, sa i përket të drejtave të njerëzit, sa i përket luftimit të korrupsionit, sa i përket shkollës së zhvillimit ekonomik, sa i përket demokracisë elektorale dhe sa i përket lirisë së medjave. Ne jemi në krye. Tash, unë, karshi demokratve, jam demokrat. Mirë po, karshi ekstremistëve nacional-shovinist, nuk mund të jem vetëm demokrat, duhet jem edhe sovranist. Karshi demokratve, përgjithsisht, mjafton të jesh demokrat.
karshi ekstremistëve nacional-shovinistë nuk mjafton të jesh veç demokrat. Duhet të jesh edhe sovranist. Mëtej, ne e dim bashkarisht që situata në veritë Kosovës, e cila është tensionuar dhe është e rrezikshme, nuk ka qenë as para 2 javëve, as para 2 vjetëve, as para 20 vjetëve normale. Kosova një mend është çliruar në qershor të vitit 1999, po situata në veritë Kosovës nuk ka qenë as pak normale. Për bindjen time, në verën e vitit 1999, regjimi Miloševićit aso kohë ka qenë para një zgjedhje. Me qenë se po largoheshin forcat polisore dhe ushtarake Serbisë, ai ka pasur dy rrugë. Ose pak pushtet për të gjithë serbët në krejt Kosovën, ose i gjithë pushteti për pak serb në një pjesë Kosovës. Dhe është përcaktuar për të dytën. I ka koncentruar serbët në veri. Për shkak të vazhdimësisë territoriale me Serbinë dhe për shkak se ka pasur synim sabotimin e vazhdueshëm të territorit qliruar të Kosovës. Dhe kjo situatë nuk është as para 2 javëve, as para 2 vjetëve. Është që nga vera e vitit 1999. E tash, po e përmendi vetëm një fakt që nuk do të duhet harrohet, e ka të bëjë me sundimin e ligjit edhe me drejtësi. Pas luftës janë vrarë shumë njerëz në veri të Kosovës. Gjatë trazirave të shkurtit vitit 2000 janë vrarë Nerimane Gjaka, Sebiha Abrashi, Nderim Ajeti, Nezir Voca, Shqipe Voca, Niman Sejdiu, Bashkim Rukeci, Selime Berisha, Muarrem Sokoli, Remzije Canhasi, Avni Haredini të vrarë me shkurtin e vitit 2000 i fundit me 13 shkurt. Dyshohet se nga strukturat kriminale në veri, gjatë trazirave të marsit vitit 2004, janë vrarë 3 shqiptarë. Ajvaz Shatrolli me 17 mars 2004, Isak Ibrahimi me 17 mars 2004 dhe Ferit Qitaku me 17 mars 2004. Si pasojë drejt për drejt e veprimit strukturave paralele e ilegale të Serbisë, kanë humbur jetën në përpjekje për të shmangur rrezikun, janë mbytur në lëm 3 fëmijë, Egzon Deliu 12 vjeç, Avni Veseli 11 vjeç, Florent Veseli 9 vjeç, Tetret me 16 mars 2004 në Çabër. Më tutje, polici Ukrainas në kuadrë të policisë sunmikut, Ihor Kinal, bashk me 88 ushtarak të këforit dhe polis të unmikut, nga sulmi i strukturave ilegale kriminale serbe me 17 mars 2008, vdes pra Ihor Kinal të nesërmën nga plagët e marra me 18 mars vitit 2008. Hakif Mehmeti është vrarë me 8 shtator 2010 në lagjën kodra e minatorve. Shefko Salkovic, boshnjak, i cili e ka pas flamurën e Kosovës në shtëpi, është vrarë me 26 korrik 2011 në fshatin Zupç të Zubim Botokut. Selver Haradinaj është vrarë me 8 prill 2012 të 3 rokaqet në verit Mitrovicës. Andreus Shenavicius, zyrtari doganëve të Uleksit, me shtetësi lituaneze, është vrarë me 19 shtator 2013 në fërsi Zveçanit. Dimitrije Janiqievic, këshiltar komunal i subjektit politik SLS në Mitrovicën verjore, është vrarë me 16 janar 2014. Ivica Rajqic është vrarë me 26 djetor 2014. Murat Kuqi është vrarë me 12 maj 2017. Oliver Ivanovic është vrarë me 16 janar 2018 në veritë Mitrovicës. Pra, ajo është situatë e nginjur me krim, është situatë e nginjur me organizata e grupe kriminale. Pra ndaj, ajo çfarë ka ndodhur të hënën e kësaj jave, nuk është ngjarje e re,
është vazhdimësi e vjetër. Sepse janë strukturat e një atje të cilët e vazhdojnë avazin e vjetër. E për qenë edhe ma keqë se kaqë, në vitin 2000, kanë ikur 22 të burgosur kriminel nga burgu në Verit Mitrovicës. 22 kriminel kanë ikur pas çlirimit, në vitin 2000. Nuk ka ndonjë shembull të këtill të ngjajshëm askund tjetër në Kosovë. Pra situata ka qenë për herë e jashtëzakonshme dhe e padrejtë. Tash lidhur me disa prej gjërave që u than këtu, në mbledhjen e 10 dhjetorit vitit të kaluar, kanë qenë përfaqësues të gjitha partive politike. Letë mos krijohet për shtypja që nuk ka pas unanimitet sa i përket vendimit. Dikush e ka pas kryetarin, dikush e ka pas nën kryetarin atë mbledhje dhe bashkarisht në mënyrë unanime kemi vendosur që zgjedhjet e parapara për 18 dhjetor të shtyhen për fundin e prillit siç edhe ndodhi. Pra nuk keni pasur përfaqësues të asnjë partie politike e cila ka votuar kundër atij qëndrimit të përbashkët që mandej zonja presidente e bëri publike. Tjetra, sa i përket marrëveshjes që u tha këtu, 39 marrëveshje janë bërë në qeveritë e mëhershme. Nuk kanë refuzuar zyrtarët e Beogradit të nënshkruajnë. Përveç tjerash, e thelpsisht, për shkak se ato marrëveshje kanë qenë favorshme për Serbinë përgjithsisht. Ndërkaq, tash refuzojnë të nënshkruajnë, sepse kanë pa shumë mirë se për çka bëhet fjalë. Është njohje de facto. Tash, përshtypja ime e fuqishme është që presidenti i Serbisë i ka thonë po marrëveshjes me qëllim që të mos nënshkruaj. E tash është penduar që ka thonë po. Pra fillimisht ka thonë po që të mos nënshkruaj. E tash është penduar që ka thonë po. Edhe gjatë bisedimeve që i kam unë në Bruxelles dhe jo vetëm, udhëheqja e Serbisë praktikisht është në kërkim të një makine kohore. Ka një herë dojnë me shku para 27 shkurtit të këti viti, kur në Bruxelles i thanë po njohjes de facto, ka një herë dojnë me shku para shpalljes pavarësisë së 2008-ës, e ka një herë edhe para qlirimit 99-ës. Po makinë kohore nuk mund të ketë. Duhet të ecim për para, e për para është sekuencimi i zbatimit marveshjes dhe zbatimi i kësaj marveshje me përpikri, pa kushte dhe në plotni. Kjo është rruga për para, gjithë një në kuadrë të ndërmjetësimit dhe lehtësimit të bashkimit evropian të mbështetur nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Pra, ato marveshje, Serbia i nënshkruante, sepse i konsideronte të mira për vetën e saj, ndërka që këtë marveshje, ajo e di shumë mirë që është e mirë për Kosovën edhe refuzon ta nënshkruaj. Tjetra është që e theksova më herët, ndërtesat kanë qenë të braktisura nga strukturat paralele. Ta zëmë në Zveçan, kur ka hyrë policia jonë, e ka gjetur fotografinë e Vladimir Putinit. Vladimir Putini nuk o kryetor komune, me cilin është binjakëzu Zveçani. Pra problemi këtu është i thellë, po ky problem nuk zhduket nëse i mbyllim sytë. Ky problem duhet demaskuar, duhet denonsuar dhe duhet zgjidhur. Edhe fotografia e Putinit nuk është më ndërtesë në Zveçani. Po dua të them që udhëheqjet që kanë qenë aty edhe i kanë braktisur ndërtesat nuk kanë qenë thjesht kryetar komunash. Ata janë kryetar të komunave. Në një farë mënyre, komuna si ndërtesë i është kthyer komunës si njësi administrative dhe territoriale. Më herët, komuna nuk ka qenë komunë me fotografinë e Vladimir Putinit. Sot, me kryetarët që janë zgjedhur, komuna është bërë komunë. Natyrisht, edhe njëherë po them, legitimiteti është shumë i vakët, po legaliteti është i plot, dhe ata që na kritikojnë për legitimitetin e vakët, ose për mungesën e ti, nuk kanë kur farë legitimiteti. Sepse i kanë braktisur institucionet edhe i kanë bojkotuar zgjedhjet. Nga kryetarët e partive opozitare, Memli Krasniqi dhe Lumir Abdigjiku,
Mua mu tha më shumë se sa një herë që me qenë se po i dini me edhe me holësit të tjera kriminelet e bondave, atëhere pse s'po i arrestoni dhe u kërkua prej meje që t'i arrestoni. Tash ne kemi filluar t'i arrestojmë dhe unë në fund të fjalimit tim përmenda dhe emrat e atyre që janë të arrestuar. Por natyrisht që ka dhe aso që janë kriminel të pa arrestuar, ndoshta janë edhe në veri të Kosovës. Nëse i hasim, dihet që i arrestojmë. Mirë po, ka dhe mundësi që kanë shkuar në Serbi. Na nuk kena marrëveshje për ekstradim me Serbinë. Unë nuk e di ku janë ata kriminel. Tash, unë ju falenderoj për këtë thirrje që ma bët që të arrestohen këta kriminel. Por unë e kam një pyetje për juve. Arrestimi i këtyre kriminelve, a me koordinim apo pa koordinim? Qysh po thoni? Pra, ju bët thirrje që njësia speciale e jona të marë urdhër që të bëj arrestimin e këtyre kriminelve dhe unë ju falenderoj shumë për këtë mbështetje dhe për këtë sjellje shtetërore. Por, me gjithat, për shkak të diskursit ju im duhet t'ua bëj këtë pyetje shtesë. Arrestimin e këtyre kriminelve në veri, për cilën po më inkurajoni, a me koordinim apo koordinim? Kërkoj nga ju që të më përgjigjeni, a me koordinim apo koordinim? Pra, arrestimin po e bëjmë se ju thatë, ju më dhatë mbështetjen për besë edhe në paqapas në ai dilemë, mu hoqën dilemat kur folë të dytë. Pra, arrestimi duhet ndodhë, por ju duhet më tregoni mua se a me koordinim, a pa koordinim. Arrestimin e tyre e kërkoj edhe ish ministri i drejtësisë, tash deputeti Abelard Tahiri. Ky ka qenë ministri i drejtësisë, ky i di këto punë. Edhe ky tha që duhet të arrestohen kriminalet. Edhe deputetin Abelard Tahiri e pys të njëjtën pyetje, a me koordinim apo pa koordinim? Po për këto e kam edhe një pyetje speciale. A me shurdhus apo pa shurdhus? Qysh po thu deputetit Tahiri? Pra deputeti Krasniqi dhe deputeti Abdigjiku letë përgjigjen a me koordinim apo pa koordinim, a deputetit Tahiri letë përgjigjet edhe a me shurdhus apo pa shurdhus. Më tutje, unë kisha kërkuar në formë lutjes, për deputetin Krasniqi, Memli Krasniqin, kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, që të mos e përmend heroin ton ose kukën në kuptimin pejorativ. Qa thojnë rinia e PDK-s, kër e dëgjojnë kryetarin, duke fol për... Mund, kryeministër, 2 minuta për kryeministrin, e përfundon fjallën e ti. Oso kuka nuk bën të përmendet në kuptimin pejorativ. Ajo është rënje heroike, është pjesë e identitetit kombëtar shqiptar. Edhe sidomos të rit, duhet ta kenë të qartë që duhet të krenohen e jo të tallen me emrin Oso Kukës. Dhe krejt në fund, formula e presidentis të Serbisë për deeskalim është largim i kryetarëve nga 4 komunat në veri edhe largim i policisë për ndërtesave komunale. Kjo është kërkesa e presidentis Serbisë për deeskalim. Fatkeqësish PDK-ja ja ka plotësuar kërkesën e parë. Vučići po thot, hiqni 2 kryetarët që kanë mbetur. Pra, zveqonin edhe zubin potokun, këta ja kanë plotësu kërkesën Vučićit. Ndërkaq, nuk e kanë largu policinë se s'pytën më për polici. A po të pytëshin për polici, unë e di që këta dhe policinë e këshin largu. Se u ankun këtu për targat KM, po kur keni qenë ju në qeverisi e bëndo bërë të kuvendet e qeverisi keni posë. Kur keni po herën e fundit targa KM? Nesër bëhen 3 vjetë që unë e kanë shu dhe tyren kër ishte qeveria Kurtini, me 3 qershor 2020. Edhe adini që ka qenë gjëjat më e rëndësishme në qershor të vitit 2020. Me 21 qershor jenë majtë zgjedhjet e Serbisë në Kosovë.
sim kanë hjek mu, i kanë majë zjetë të Serbisë Kosovë. Ju jeni bo bashkë krejt, me 21 qershor, jenë majë zjetë të Serbisë. Në kurti 2, nuk mohën zjetë të Serbisë. Pra, më tregoni edhe kur keni pa targa këmë herën e fundit, edhe çlironi ata dy kryetar që i kanë fitu zgjedhjet, zubim po... Se tur, kanë dhejtë të fitu, kanë fitu, ta shtëve në këllu. Kërë me këllu, këtë të provët. Edhe një... Pa, pa, edhe një minutë që... Kur tec rroga du të me punu, kur të garojsh edhe zgjedhësh edhe do të me fitu, du të me punu. Pra ndaj qlirani ata kryetar, mos i moni peng sa ata dojnë me shku edhe në Zveçan edhe në Zubin Potok. Policia i garanton, qeveria i mbështet, ju mos i moni peng. Faleminderit.